Një pamjet që të lëgoj hapur, e që të vënd të ndalesh të vëzhgosh bukurin që ka kjo qytet. Vizitor të shumët si ata vendas, por edhe shumë turist nga gjithë bota ndodheshin pikërisht këtu në Kalane e Prizrenit për të kënaqur me pejsazhin e mrekullueshëm të këtij vendi. Ndërsa ne ndodheshim këtu për të përcjellur një aktivitet i cili zhvillohej në kuadër të Dukufestit. Gjendemi këtu në pjesën më të bukur të Prizrenit, pra afër Kalas, Prizrenit, dhe arsyeja se pse kemi ardhur këtu është pasi që do të mbahet një aktivitet lidhur me jogat në kuadër të Dukufestit. Ka shumë të interesuar dhe ne sot do ta ndjekim këtë aktivitet lidhur me jogën dhe do të mësojmë më shumë arsyeje se pse duhet ta praktikojmë jogën. Vendi WC ishte mbushur për plot me vajza e gratë të cilat kishin ardhur për të ndjekur aktivitetin e jogës. Një aktivitet i cili po pëlqejet shumë, sidomos gjatë kësaj periude, ku përmes jogës e meditimit ju relaksojnë njëkohësisht, largoni stresin dhe depresionin. Joga është ajo e cila ju mundëson në lehtësimin e trajtimit të disa sëmundjeve e frymarrja është një prej elementeve bazë që shoqëron seancat e saj, e kjo bën të mundur furnizimin e trupit me oksigen. Kështu evitohen shumë sëmundjet e trupit dhe mendjes, e veçanërisht për pacientët e cilët vuajnë nga stresi e ankthi, kështu që joga është çelësi i shërimit. Kur ne praktikojmë jogën, ne bëjmë punë shpirtërore, e kjo ndikon pozitivisht në organizmin tonë. E të gjitha këto vajza, të grup moshave nga më të ndryshmet, vendosin që të kontribuojnë për organizmin e tyre, sepse seanca e jogës që sot po e zhvillonin, ndikoi pozitivisht tek to. Duke i bërë të relaksohen dhe të shkëputen nga stresi dhe nga realiteti për një kohë të shkurtër. Ronela, edhe pse mjaft e re në moshë, ka vendosur që së bashku me nënën e saj të praktikojë një seancë të jogës në këtë ambient porallor. Po tash masim ka pëlqyer shumë, besoj që kam vazhdu me praktikën. Edhe Shqipe Kastrati, e cila ishte pjesë e aktivitetit të sotëm, tregon se sa e kënaqur ishte ndarë me seancën që e mbajti për rreth një orë, dhe se tani do të vazhdoj praktikimin e jogës, pasi që la një efekt mjaft pozitiv. Është hira parë, edhe s'po më janë keqë në për atë vopë që erda, se unë djeva shumë mirë. Edhe mjeshtra e jogës ishte fantastika, në boni mundi shumë mirë. A mendoni që gjithë duhet me praktikua dhe ndikon pozitivisht tek ne? Pa tjetër duhet. Normal se për ndikon pozitivisht, po relaksohem, po qëtësohem, pak me ndëgjojmë trupin tonë, kështu që veç pozitivitet ka, kur që keq jo. A du të vazhdojnë edhe ditë vend vazhdim, në vijem të vini këtu edhe ta praktikon një ume? Po, kismet, po, pa tjetër do të vi. Mirë po do të vazhdoj edhe në shtëpi, që të ushtrimet këtu mi bo, se vërtet ishen bashkë. Fitim pruse për organismin, mundi mirë edhe vërtet ishte knaqësie më. Mirë po, për ta realizuar këtë aktivitet edhe këtë seancë të jogës, natyrisht Florida Beqiri ishte ajo e cila ndihmoi duke dhënë këshilla nga më të ndryshmet dhe duke i motivuar e këshilluar edhe pjesë marrëset. Ajo fletë se sa e rëndësishme është joga dhe çfarë ndikimi pozitiv ka në shëndetin tonë. Joga ka benefite jashtëzakonisht të mëdha. Të të qysh para 5000 viteve kur është zbuluar deri më sot, nuk është hala dikush që ka dalë ndonjë shkencëtar, në një shkencore ose ndonjë individ, person, që ka dalë dhe ka thonë joga ka ndiku negativisht keq të unë për që të arsye. Do të prej asaj kohë, deri sot, benefitet kanë qenë të mira edhe jashtëzakonisht shëruese për trupin, mendjen edhe shpirtin. Unë me knatësi e kam pronu ftesën prej sportingut për me marrë pjesë në Dukufest, edhe në fakt kena fillu prej ditës të shtunë, nëse zgaboj data 3 ka qenë. Interesimi ka fillu i jashtëzakonisht më rritë shumë, se dipsa nuk kam pas informatat në fillim, mirë po edhe qka ka qenë e çuditshme për mu është që në ditën e parë ka ra shi, edhe bashkë kur kemi pasur me fillu klasën, ka fillu shiu me ra fërishëm, po gjithë interesimi ka qenë që me na me vazhdu prap jogën edhe në ambient hapën.
Ajo më ka bu mundi jarë zakonisht mirë, se njerëzit kanë fillu me kuptu edhe rëndësine dhe të shijut nëse në lakë pak, po rëndësia ka qenë, knasësia ma e madhe ka qenë, po mëndoj, përshka këtë interesimit jogës. Sot veç e pat, unë nuk pat ashtru jam jaftushëm, zbashu me sportingu, nuk e kena planifiku një numër kaq të madh të interesumve, po shpesojmë që nesër me bu një pregatitje alama të madhe, me që është dita fundit nesër me joga. Mirë po, nëse vazhdojnë interesimi, shofim, dështë e vazhdojmë.